Nobody can do it like me. Nobody. Me afrimin e zgjedhjeve prezidenciale në Amerikë, në rrjetet sociale, përfshihet ato shifolse, po qarkullon një sasi e madhe informacioni lidhur me to. Informacion që është gjithmonë në shqisak. Për shembull, Kamala Harris nuk ka qenë ndonjëherë antar e Partisë Komuniste Bashkimit Sovjetik. Kjo tezë e antarësimit është gjeneruar në faqen like ku çdo kush mund të fusë dënë dhe të marrë një libërzë antarësimi me të njëjtin format. Kjo foto është përdorur për të pretenduar se Harris është në vërtetë burr apo ka qenë burr. Se një grua suksesshme nuk mund të jetë grua. Në fakt, ky imazh është gjeneruar me anë të aplikacionit falas FaceApp. Video e Trump me Kamala Harris me barkun e fryrë që po çmend rrjetet, dukshëm është gjeneruar me anë programeve të inteligjencës artificiale. Pretendimi se Kamala Harris nuk mund të bëhet presidente sepse nuk ka ndërshtetësi amerikane është qartasi absurd. Kriteret për të bërë zëvendës presidente janë të njëjta me ato për të bërë presidente. Nëse Harris nuk do të përmbushte kriteret për të qenë president, nuk do të kishte shërbyer si zëvendës presidente për këto 4 vjet. Gjithsesi, certifikata e saj përcakton se ajo ka lindur në Oakland, Kaliforni. Kujdes, qëndroni skeptik.